Prej 10 ditësh, Spitali Onkologji ka ndërprerë trajtimin me kimioterapi për të gjithë pacientët që i nështrohen aparatit të rezeve. Shkak për këtë është bërë një defekt në aparatin e ri të kobaltit, të vendosur vetëm pak kohë më parë. Shefi pavionit të Spitalit Onkologjik Agim Sallaku thotë se aparatura e kobaltit nuk punon për shkak të një defekti i cili mund të zgjidhet vetëm nga firma kanadeze, e cila ka sjellë këtë aparaturë, ndërkohë që në aparatin e vjetër kryen vetëm një numër i kufizuar terapish. Sallaku thotë se ka kërkuar ndihmën e administratës spitalore për zgjidhjen e këtij problemi, ndërkohë që shton se nuk e di për sa kohë do të vazhdojë kjo situatë. Ja kemi bërë që ditën e parë drejtorisë problem që aparati ka defekt, jemi në proces pritje se si do zgjidhet problemi nga kanadezët, agjencia atomike, sigurisht dhe nga drejtoria. Pacientët sigurisht janë pa trajtim dhe kjo nuk është gjë e mirë, sepse nuk duhet të presin kaq gjatë. Pacientët ankohen se situata vazhdon të jetë e njëjtë, edhe pse ata u kanë kërkuar drejtuesve të spitalit që të marrin masa për të zgjidhur këtë problem. Ata flasin gjithashtu për mungesën e bardhave të shtrejta, të cilat shpesh herë duhet i sigurojnë në mënyrë private. Ka 15 aparati i rrezeve onkologjikut që nuk punon, edhe smerret njëri me të, nuk thënë njëri përgjigje. Kur vi nga Italia, kur të vinë anë, kur vinë njerëzit në radhë, ke mbi 100 vetë që rrinë aty. Të prit për rrezet. Po mungesë bardha, as nuk diskutohet, do të shkosh ti blesh. Një gjilpon, vetëm një gjilpon, 500 euro për këto të onkologjikut. Për këto e ke parasysh si janë terapit. Do të shkosh ti blesh. Allergjia çka ka bëj? Do ta blej. Sallaku pohon situatën mjaft problematike të mungesës së bardhave në këtë spital, ndërkohë që shton se ato po sigurohen vetëm për rastet më emergjente. Një problem që vetë drejtori i QSUT-s ka pohuar se do të zgjas derisa të kryen tenderat në muajin maj. Sigurisht janë probleme jo të vogla për të zgjidhur problemet e barnave. Morëm, i dërguam tash i urgjent një list të barnave esenciale drejtorisë dhe po presim që këto barna sa më shpejt të blien dhe drejtoria na mbështeti dhe na inkurajoj për ta zgjidhur, derisa të bëhet procesi normal i tenderimit që siç ka thënë drejtori në një intervistë mund të zgjasë deri nga muaji maj diçka e tillë. Por ndërkohë po merren masa që në emergjencë të merren mjaft preparate, sigurisht ato të linjës parë për të zgjidhur problematikën madhore të pacientëve. Pacient, familjar apo të afërm të personave të shtruar në spitalet e QSUT-s tregojnë se janë detyruar shpesh herë të blejnë barnat që mungojnë në shërbimin spitalor. Madje disa prej tyre pohojnë se janë detyruar të blejnë shiringa apo edhe vigon për fëmijë të rritur, pasi edhe këto mungojnë. Plavix e kishte emrin një lloj kokrre që i dueshin. Nuk i kishte spitali dhe i bleva. Kra, Plavix, 30.000 lek. Është i paralizuar, edhe ilaçet nuk na jep spitali, na i marrim jashtë. 20.000 lek kam bledje, një këtu ke urgjenca kam bledje 2-13.000 lek tjera dhe kaq. Po shumë ilaçe mungojnë.